Fatmir, që ke orë mërë para mi e si unës? Ku që ka dhonë qilë, si në valonë? Që është mërë para mi e si unës, që mu shumë dollë gjumë i si kesh me folë bajromin promë? Fatmir, a i ti? Valonë, e kam një problem, bre? Qëfar problemi? Me kam një problem, se na vina në seonës, e rina në seonës, e ndezim seonës. Ja e na mësu me bo kuvend, na dojmë amandament, na dojmë me bo amandament. Na dojmë me bo ligje të Kosovës. Pa problemin, pa? Po, i shkon të i ro qëllë i për mi kohë kë Rovena Stefës, kërë ka kuptu që jem partij për të kësë të Kosovës. Pse, shka ka Rovena me ty, kërë parlamentar? Po, shka ka Rovena me mua, ka se këtë kongë në lëkum lëkumim, ma ka kushtu muë. Po edhe këto burë të martuarën të dashurova, edhe këto ma ka kushtu mu. Rasisht të zate të ministrin e ti. Edhe nëjshë unë qitë që a bakshin shtu Kosovës, euro të Kosovës. Nëjshë e danë qëmi, ku në ditë për më thirë, tha, o lëkom lëkumim kuj, tha që në seonës të Kosovës. Tha, unë e mire, tha, të kam besu, tha, ti kem pas me më trathu, në seonës. Tha, shpo valonë, ku më kalzu që e kam një partij të Kosovës. Tha, jo, tha, po, tha, ti nuk më ke kalzu, tha, se, o mbi, të në më tho që e të të malkuje, shas të ka bot, shas të ka shon, tha, që atere ku më kuptu që ki partij të Kosovës. Tha, shumë falë, rëvejnë, luaj që kam, për nuk më kalzu që i kam partij. Nuk më kalzu që i kam partij. Edhe më shumë pan pëtire në seonës, aty shumë spelon, tulli, Ramush Haradini spelon me bo pëtire për lotin. E Ramush, më abetet për joshtë, luaj që u Fatmiri. Fatmir, ullë, Fatmir. Jo, tha, unë shpët bëj pëtër, tha, po veç për kam qef me tregu, tha, që më ka thje, tha, prom një trupruje në telefon, tha, dua kreo parlamentore në shpit ma bish. Tha, shoj, rëvejnë, luaj që kem, po të si ka zhe që jam seonës, të abstenu të Kosovës. Jo, tha, po kjo dashni, tha, më kushtoj shtrejt. Tha, shmë falu, që kem, po sot të ka bon të apaguj, së problem. Jo, tha, shpët du më apagu, tha, po, mënësish, tha, më më kalzu, tha, me kojë martum. Tha, shvalo, o jam i martum me PDK-n të Kosovës, nuk kam shka me të bon. Tha, ta, shta, po vi, unë të kalzoj. Tha, ki më martu me mu, a me Shqiprin. Tha, shme Shqiprin, o i rëvenu nuk martuane se e kam Kosovën të Kosovës, më falu, që kem e tung-tung. Kë parlamentari, këtar se të zërë rëvena këtu që ja ki ke Shqipnin. Ko më rezenë rëvena këtu? Po ne kam trupruen. E ne ku shkojnë se onës, kom i kalzuhe Fatmirit edhe kreve që une me rëvena Stefën nuk kam ku gjo. E ma kam prish punën, so këtu me pranua dhe rëvena Stefa Kosovën si shtetë pavore dhe sovran. A kup, hajda se onë jam sigurem të të rujtë të, hajda më së tëtë. Që unë Fatmir, Fatmir ullë, hajtë si kur do në bja është e fkojmë nonë, së është problem, vishë.